Kemi emra, i kemi, ja u kemi dhënë strukturave Lis Batuse, janë ndaluar para pak ditësh 3, sot kanë folur përsëri me ministrin e brendshëm, i kemi dhënë informacione të tjera të personave të dyshuar, duken që janë zjarre përgjithsisht për hapjen e kullotave nga barinë të zonës. Kështu është dyshimi, edhe nuk hezitoj ta them, sepse nuk mund të kemi dot mëshirë ligjore për ata që i vendosin ato në mënyrë të qëllimshme. 300 metra larg bazës ushtarake së Pasha Limanit ndodhet një vatër zjarri, në rrezik duken edhe banesat në Dukatin e Poshtëm. Dukat Poshtë, aty është largësia më e vogël nga zjarri. Kemi mjete zjarfikse, në rast se do të afrohet akoma më tepër, kemi shumë forca, janë rreth 500 forca të forcave të armatosura sot në këto 2-3 fronte. Kemi forcat shumë të aty, si që tash, po punojmë prej orësh për ndërtuar një bres për të ndaluar pra afrimin me zonën e banu.